Shikoni se sa interesant është ndryshimi fjalorit. Fillimisht LDK-ja pasi propozuam që të bëjmë koalicion të përbashkët qeveritar, doli me një propozim për një qeveri tranzicioni. Qeveria e tranzicionit nuk krijoi përshtypje të mirë në publik, dhe tani ka ndruar fjalori dhe po flasim për qeveri uniteti. Pyetja që unë ja shtroj LDK-s është, pse LDK-ja nuk është nëse thonë që nuk bëjmë asnjëherë qeveri me vetëvendosjen. Atëherë pse që kanë rregull me bë qeveri me vetëvendosjen nëse aty është PDK-ja. Pra është e qartë që LDK-ja kudo që sillet do me pas aty afër praninë e PDK-s, Partisë Demokratike të Kosovës. Dhe këtë unë jam e bindur që ka shumë të vështirë t'ja shpjegoj votuesit të saj tradicional, dhe prandaj ndron fjalori nga tranzicioni në unitet, pas 4-5 ditësh ka për të ndëruar përsëri, mirë po kjo nuk e fsheh dot të vërtetën, që LDK-ja bën qeveri vetëm me PDK-n. Dhe e harron faktin që qeveritë e vazhdueshme, koalicionet e vazhdueshme me PDK-n e kanë sjell LDK-n që për herë të përsëritur të jetë partia e tretë në vend. Nëse LDK-ja dëshiron të formojë qeveri, duhet i fitoj zgjedhjet, nuk ka recetë tjetër. Qeverin e formon propozimin kryeministrin, e propozon edhe kryetarin e kuvendit, e propozon partia fituese. Pra, indirekt, partitë e opozitës, duke e mohuar dhe duke e bllokuar punimet, konstituimin e kuvendit, janë duke e mohuar dhe duke mos e pranuar rezultatin zgjedhor, i cili është shumë i qartë. 42% e qytetarëve kanë votuar lëvizjen vetëvendosje, Partinë Guxo dhe Alternativën si fituese të këtyre zgjedhjeve, dhe ky është një fakt që nuk mund të ndryshohet përmes bllokadave në kuvend.